të kriju destabilitet institucional në Kosovë. Kush për lëbën? Për lëbën Serbia, Beogradi, Vucici. Se për lëbën në gjukatë e kushtetusës të institucion pavarër me ndikimet e lëbimet e Serbisët Vucicit. Jo, nuk për lëbën në lidhën, për në vetën për denigron institucionin më të lartë juridik të vendit. Unë asë nuk për denigron, për thëmë që në besojmë në integritetin edhe në korreksin edhe në pavarësin. Po veç ka... Shka ka më ndiku për Vucicit? Jo, ka dhe antarë ato që ndikuën direkt. A është vendimarës, a janë antarë, nëse është? A është vendimarës për... Dhe më thonë, nëse tjertë antarë jënë profesional, e një nuk ka profesional që është ka lidhe me listën serbe, atër që është merët vendimi për një antarit? Unë nuk mund të më marë për një vendimi, po me gjithatë dihet një lëbim përshka këse unë mendoj që marveshja fundit që është arrit, pavarësirë që nuk është marveshje shkëllqyrë që kishë me quajtë ne si palë kosovare, nuk ka interesim në asë një mënyrë që të ketë zbatushmëri dhe cim nga pala e Beogradit, këtë rrasë e Vucicit, edhe njona për mënyrave se si po shihet në disa qarqe rrugëzi dhe e këti problemi është kriimi destabilitetit institucional në Kosovë. Nëse gjykata kushtetuese vendosë se zgjedhja e presidentes Osmani ka qenë antikushtetuese, rrjedhimisht ajo zgjedhje me votat e dy deputetëve nga iniciativa Rome që kanë hyrë aty, dyshohet se kanë hyrë me votat vjedhura. A respektoni ju vendimin, po flas për shkak se keni qenë bashkëpartiak? Çdo vendim i gjykatës kushtetuese nuk ka nevojë as mbushtrues si çështja a implementohet apo nuk implementohet. Do thotë vendimet e tilla nuk kanë më shkallë të ankimimit, edhe nuk ka alternativë tjetër. Po në rrethonat e tilla, kuptimin hipotetikisht në rast se ndodh, për çka ne nuk besojmë, atëherë ajo që dihet të qartazi është që në kuptimin ka vetëm një emër për vetëm për presidentet vendit, e që është Vjosa Osmani Sadriu, e në rast se kjo nuk jetësot, atëherë vendi shkon zgjedhje. Po, zoti ministër, edhe një pyetje konkrete. Pra, s'ka asnjë matematik tjetër, asnjë rokod, asnjë ekuacion që e kishë mojt stabilitetin institucional pa e dërgu venin zgjedhi? Jo, nuk ka. As matematik, as, do të thëtë, si e qujtë tjë, do të thëtë, rokod, as rotacion, nuk ka as një opcion tjetër, për shka këse besimi qytetari është dhonë pavarësi që një nuk kemi sistem presidencial. Po e vërtet është, po me gjithatë zotimi jonë ka qenë në gjithë logje, do të thëtë, besushmërin e ka pas rekord matë modën dhe njëherë në historin e Kosovës. A shqiet si kandidat potencial pasi që adhaj ka shprej ambicje edhe në kalume në më bo president, kërë zhjetë vjosa. A frim, sot i tha ma shtru, sa ke e sot i deklerata? Po jo, a i për më shtetë vazhdimisht. Qysh po menon që do të cilat jenë faktët që jenë ofru? Jo, jenë ofru se Ramushi është i vetëmi lideri opozitës që po përkro kriministin bisedimet me Serbinë. Asë në i përkroja që të nuk e ka marë. I po më gotat me Raki në Deçan dhe ka... Po cilë është veprimi që në rrasë se ti je musafir i zotit Ramush Haradin edhe të afron një gotë raki ose një uj me gaz ose që ka po di une, do të cilë është veprimi në traditën shqiptare kur ti futësh në shpinë e musafirit edhe do të në shpinë e mikoqirit vërtet, edhe cilë është veprimi që duhet me ndërmonë në aspektin njërzor, hish pa full për aspektin institucional. Për afrimin, edhe aty dalë, për shumë ose është i vetë milider që përkro Albin Kurtin në marveshjen. Unë menoj që në përhatësa indjeku zhvillimet politike,